politikanit ati që do ta shohë Zaranikën si një vend tek i cili mund të realizohen ëndra tona fëmijërisë, por dhe dëshirat e shumë brezave që ta kthejmë Zaranikën në një vend, pse jo parku lodrash, pse jo vend pushimi, pse jo një prua i cili i shërben dhe ekonomis, që i shërben edhe bujësis së Elbasanit. Dhe gjithmonë atë iniciativën time në debatet e mia për hartimin e programit për Elbasanin, shtoja dhe kërkoja gjithmonë çfarë do bëjmë me Zaranikën. Në fakt është folur shumë për Zaranikën, në? Ndër vite unë kam dëgjuar premtime për rigjallërimin, gjelbërimin, kthimin e saj në një shëtitore, investimet ndryshme, jam bërë dhe investime aty, në pjesën e rrezikuar Zaranikës, janë marrë shumë individ me hartimin e projekteve dhe asgjë nuk është realizuar. Janë hedhur shumë lek, miliona lek, dhe Zaranika është në atë gjendje që është një prua i cili ka kapricot e veta, fryhet shumë në pranverë, në vjesht, rrezikon madje dhe banesat dhe jetën e banorëve, sepse parat kanë përfunduar në xhepa korruptiv dhe Zaranika ofron vetëm pjesën e shëmtis që mund të ishte e bukur, e rrezikut që mund të ishte e sigurt. Dhe ky insistimi im, dëshira ime për të bërë diçka në pikë gjeografike, është konkretizuar sot me një projekt real inxhinierik, cilin do ta shpalos një nga inxhinierët e stafit me cilin dhe me cilët kemi punuar për ta prezantuar. Është një projekt ambicios dhe e kthen Zaranikën në një hapësir multifunksionale dhe aty shprehen mundësit për të bërë edhe një park gjelbërt, edhe një park lodrash, por edhe një pikë të rëndësishme të zhvillimit ekonomik, bujësor dhe energjetik në të ardhme. Kur e flas unë, se jemi politikan, mos besimi rritet shumë, sepse dieta jo, politikanët premtojnë shumë, listojnë gjëra që ndoshta lidhen edhe me gjërat pamundura, por fjala ime nuk duat meret ajo për bazë kryesore, sepse thash ne bëjmë politika. Unë dua që të dëgjoni me vëmendje projektin teknik që do ta paraqes inxhinieri. Faleminderit. Profesori, faleminderit. Në fakt, fjala është për një prej arkitektëve ndër më të